Përshëndetje, nxënës, miq. Mirë se të takuam në këtë mësim të ri, siç e shihni edhe nga titrat. Tema e sotme ka të bëjë me shkrimin e algoritmeve. Mësimi 4.3, libri 10 botimet i dhartë. Në këtë mësim, që është ky një mësim një rëndësi shumë veçantë për sa i përket algoritmikës, do të trajtohet, do të shpjegohet pikërisht shkrimi i algoritmeve. Si shkruajmë këto algoritme dhe çfarë hapësh duhet ndjekur për shkrimin e tyre. Përmbajtja kursit, si që kemi përmendur dhe mësimet e më pashme, do të ketë pra këtë temë, do të ketë situatën përgatitore, rezultatet e të nxënit, fjalët kyçe, njohuritë e reja dhe metodikat që do përdoren për zhvillimin e këtyre njohurive, si dhe veprimtari. Dukur nisur nga këto pika kryesore të këtij kursi ose të kësaj teme, do të kalojmë. Situata përgatitore. Vëzhgo skemën e paraqitur. Lexo me kujdes pikat e procesit të hartimit dhe të analizës së algoritmit. Dhe ne do vëzhgojmë pikërisht këtë skemë. Do shikojmë skemën që do na jepet pak më vonë. Në rezultatet e nxënit do të jenë pikërisht dy rezultate. Nxënësi do të jetë i aftë, pra do të kuptojë problemin që do të zgjidhë me ndihmën e algoritmit. Dhe dyta, nxënësi do të aftësohet pa të jetë i aftë, që të japë shembuj të shkrimit të algoritmit bazuar në rregullat e ndjekura. Në fjalët kyçe, shkrimi i algoritmit, pseudokod. Fjalët kyçme janë pikërisht shkrimi i algoritmit dhe pseudokod. Këto dy terma, fjalë, nuk do të ndahen gjatë gjithë kohës së zhvillimit të këtij kursi, të kësaj teme mësimore. Atëherë, si që thamë pak më përpara në situatën para përgatitore, në situatën përgatitore, ne do të shikojmë pikërisht të skemë të zhvillimit të algoritmit. Një algoritëm, i gjithë zhvillimi një algoritmi do të bazohet pikërisht në këto 6 hapa kryesorë. Hapi i parë do të kuptohet problemi. Para se të hartosh një algoritëm, gjaja e parë që të kuptosh plotësisht problemin e dhënë. Problemi ka të bëj pikërisht me kuptimin e problemit, ka të bëj pikërisht që përdorusi ose ai që do të zgjidhë të problemin është i qartë për atë që do të bëj më vonë. Në qoftë se nuk kupton problemin, atëherë nuk e si zhvillon një algoritëm. Besoj se është e qartë që do të shpreh, hapi i dytë, pra merret vendimi përmjet llogarice, një zgjidhje të saktë ose të paraafërt, teknikën e hartimit të algoritmit. Edhe këtu të ky hapi dytë, përcaktohen kapacitetet e nevojshme llogaritse për algoritmin. Të tilla janë shpejtësia ose sasia e kujtesës së kompjuterit. Ne nuk mund të zhvillojmë algoritme të cilat mund të zgjidhin problemin duke hartuar një program që do të zënë një vend shumë të madh në hapësirën e kompjuterit. Ne duhet të kemi të qartë një gjë që sa kapacitet ka kompjuteri ynë, sa i thjeshtë dhe sa i shpejt, sa shpejtësia e përpunimit dhe e zhvillimit të këtij algoritmi për zgjidhjen e këtij problemi dhe çfarë vendi do të zgjidhë në kompjuterin ton, duke ditur pikërisht parametrat e kompjuterit ton, kapacitetet dhe duke ditur kapacitetet e nevojshme llogaritë, duke ditur hapësirën, ne arrim të merret vendimin pikërisht për to mjetet llogaritëse. Vendimi kryesor është zgjidhja nëpërmjet një zgjidhje të saktë të problemit ose një zgjidhje të paraafërt. Zakonisht përdoret e dyta, pasi kryesisht algoritmet nuk mund të zgjidhen në mënyrë plotësisht të saktë. E kjo është më së vërtet, sepse një algoritëm asnjëherë nuk çon në zgjidhjen totalisht të saktë dhe përfundimtare, zakonisht merret metoda e paraafërt e zgjidhjes, pra një rrugë zgjidhje, dhe ky është vendimi kryesor që duhet merret. Pra zakonisht përdoret e dyta, pra vendimi kryesor zgjidhet ndërmjet një zgjidhje të saktë të problemit ose një zgjidhje të paraafërt. Pra, me gjithnjë një zgjidhje e paraafërt. Jo gjithnjë, më fal, por në shumicën e rasteve. Hapi i tretë, hartohet algoritmi. Hartohet algoritmi. Mendo rreth hartimit të një algoritmi për të zgjidhur problemin e vend. Një teknikë hartimi algoritmit, ose si ndryshme kjo dhe një paradigmë,
është një rrugë e përgjithshme për zgjidhjen algoritmike të problemit, që është e zbatueshme për një tërësi problemesh nga fusha të ndryshme të informatikës. Pra, në teknikën e hartimit të algoritmit, zakonisht përdoren paradigmat. Çfarë paradigmat? Pra, një rrugë e përgjithshme për zgjidhjen algoritmike të problemit, që është e zbatueshme për një tërësi problemesh nga fusha të ndryshme të informatikës. Besoj se është e qartë ajo që dua të shpreh. Atëherë kalojmë. 4. Analiza e algoritmit. Harto dhe shkruaj algoritme sa më praktike dhe shumë funksionale. Algoritmi duhet të ketë disa specifikime. Algoritmi përshkruhet me fjalë ose me pseudokod. Çfarë është pseudokodi? Pseudokodi është një përzierje ndërmjet gjuhës së folur dhe konstruksioneve të gjuhës programimit. Kryesisht, algoritmet, në algoritmet përdoren ose algoritmet block scan ose pseudokodet. Dhe pseudokodin e thamë të tarash është pikërisht një përzierje me gjuhës së folur dhe konstruksioneve të gjuhës së programimit. Pra, ne nëpërmjet fjalëve, duke përzier gjuhën e përditshme dhe gjuhën e konstruksioneve të një gjuhë programimi, ne arrim të ndërtojmë një mënyrë zgjidhje të caktuar. Besoj se është e qartë ajo që dua të shpreh. Përdorimi i gjuhës së folur do të ishte mjaft praktik në tek algoritmet, por dy kuptimësia e trashëguar e çdo gjuhe është një problem më vete. Për këtë arsye përdoren ato që quhen pseudokode. Besoj se është e qartë ajo që dua të them. Vazhdojmë pikërisht. Provo korreksinë e algoritmit. Në korreksi kuptojmë nëse algoritmi prodhon një rezultat të kërkuar për çdo të dhënë fillestare të ligjshme në një kohë të fundit. Në lidhje me analizën e algoritmit, ai duhet të zotërojë disa cilësi. Të tilla janë korreksia, efikshmëria në kohë dhe thjeshtësia. Këto janë tre karakteristika që duhet të karakterizojnë, pra që duhet të karakterizojnë një algoritm. Pra, dhe fundit hapi 6, pasi kam parë të gjitha, pasi kam ndjekur gjitha hapet, pra kuptova problemin, mora vendimin përmjet llogaritës, hartova algoritmin, analizova algoritmin, provova korreksin, fund fare, programojmë algoritmin. Gati të gjitha algoritmet shkruhen në mënyrë të tillë që të mund të kodohen për të përdorur në një kompjuter. Kjo është skema dhe duke ndjekur pikërisht këto hapa, unë ndërton një algoritëm. Besoj se jam i qartë për atë që dua të them. Dhe për këtë arsye ne kemi dhënë një shembull dhe unë do ta zgjeroj pak temën duke marrë një shembull praktik, duke koduar, pra duke programuar një problem të caktuar, një algoritm, me një gjuhë programimi të caktuar, në rrasën tonë, ne do të marrim pikërisht gjuhën e programimit C++, meqense që lidhur pikërisht me kapitullin. Dhe në kapitullin program algoritmik dhe programim, do të studiojmë pikërisht gjuhën e programimit C++, një gjuhë niveli lart. Marrim një shembull. Në këtë shembull është dhe në formë analitike, cili është shembulli? Shembulli është pikërisht ky, algoritmi, pra na është dhe në algoritmi, për logaritjen e si përfaqës së dhe perimetrit P të katër këndqit këndrejt me brinj A dhe B, ose drejt këndqit, si që njëfët ndryshet. Është dhe në formë analitike, pra është dhe në pseudokodi, është dhe një algoritëm me pseudokod, është dhe një algoritëm me block scheme. Këtu kemi të bëmi një algoritëm linear, trajtimin e block skemave do të shohim mësimin më pas, është mësimi tjetër, por meqense kemi, nuk ka ndonjë gjë që neve të japim që tani pikërisht kuptimin e algoritmit block skem dhe algoritmit pseudokod. Rasti A më sipër është pikërisht algoritmi me pseudokod, pra fillimi merr një bletë të brinjve A presje B, llogaritë sipërfaqja A erë B, llogaritet perimetri 2 që shumëzon A plus B dhe shtypim vlerat e llogaritura S dhe P si dhe fundi i problemit. Në këtë rast ne kemi dhënë zgjidhjen në formë analitike, pra me pseudokod, por gjithashtu kemi dhënë dhe formën në formë algoritmike, pra kemi dhënë algoritmin block skem. Pra, siç e tham, për këtë algoritëm, do të programohet në gjuhën e programimit C++ dhe të përdoret compiler i CodeBlocks,
i cili është një IDE i dedikuar për gjuhën e programuese C++. Çfarë është një IDE? Një IDE është një tools, një mjet, i cili ndihmon programuesit të programojnë më shpejt dhe më mirë. IDE është akronimi Integrated Development Environment, mjedisi i integruar i zhvillimit të programeve. Sot, kryesisht, profesionistët dhe programuesit përdorin kryesisht IDE-t. Në këtë rastin ton, C++, CodeBlocks është një IDE i dedikuar për C++-in. Mjaft profesional, mjaft i mirë. Pa u mbur kohë, le të programojmë pikërisht algoritëm, e kalojmë mësimin në një hap më të avancuar për të marrë një ide më të mirë, pra te hapi i 6. Shkojmë në desktop këtu, ja ku kemi compilerin, ja ku kemi compilerin CodeBlocks, CodeBlocks, kjo ikon. Këto katër katrorët me ngjyra, japim doppio klik te CodeBlocks. Presim pak, desa të ngarkohet programi. Programi u ngarkua, atëherë, krijojmë një projekt të ri, ja ku i kemi CodeBlocks dhe Taskbar, krijojmë një projekt të ri. Mund të përdorim për krijimin e projekteve, dhe po fajlarë burimore dhe menu në file, New Project. Ose, mund të përdorim direkt butonin për shkurtim rrugë, pra për veprim më të shkurtër, klikojmë të butoni Create New Project. Create New Project, ne do punojmë në mjedisin Console Application, shkojmë në Console Application, Go. Ju nuk do të kujdesemi shumë se për veprimet dhe për kodet e këti e kësaj gjuhë, pasi këto koncepte do të merë në mësimet e më vonshme. Next, zjedhim opcionin C++, Next, i vendosim një emër projektit, për shembull ne themi këtu te project title, pikërisht vendosim emrin, për shembull themi ne Shuma. Shuma perimetri, një vin mes, Shuma perimetri. Perimetri i drejtkëndshit, përsëri një vi i drejtkëndshit. Pra kemi krijuar këtë projekt, e ruajmë atë në një folder caktuar, për shembull unë po zgjedh desktop, që është një folder i sistemit, pra po të klikojmë të butoni me tre pika, të butoni me tre pika zgjedh dosjen, lokacionin, vendin, ku do të ruaj pikërish këtë projekt, pra kam gjetur desktop, e lëm, ok, me qënë se kemi një projekt, po e lëm këtu, next, finish. Pasi kam bërë këtë gjë, pikërisht në krahun e majtë, në tabin Projects, ku kemi pikërisht projektin Shuma perimetri drejtkëndshit, më poshtë kemi Source, burimin. Kodi burimor, klikojmë te main CPP. Te main CPP, neve na del pikërisht një strukturë e gatshme fillestare për programin tonë, thuri include iostream, këto quen header files, ose klasat të gatshme, në gjuhën e programimit C++, të cilat janë mjaft të dobishme, mjaft të përdorshme sot. Shumica programeve bëjmë pikërisht në përmjet ndihmën e këtyre sot, shtoj dhe disa header files e tjerë, ose klasat tjerë, si për shemë include, ops, me dvogla, të gjitha me dvogla, include librarin iomenip, pra input-output manipulation, mund të shtoj gjithashtu edhe një header file tjetër, include cmath, cmathematics, me qenë se kemi të bëjmë logaritim, mund të duhet dhe kjo, thurje include, përshtoj dhe një klas tjetër, string, e mund të duhet dhe kjo. Në fakt, në këtë program që përndërtoj këto, nuk janë shumë të domëzdoshme, përveç sms dhe iomenip, gjithsesi, qofse i shton nuk ka si problem. Sa më shumë librari dhe klasat e përfshish në program, aq më
profesionist, lajme profesionistje, lajme profesionale bën të program. Në InMain që është funksioni kryesor, e fshi pikërisht këtë gjë dhe unë do krijoj programin. Në krye fare mund të shkruaj një koment në shumë rreshta. Pra, midis këtyre rreshtave, unë vendos titullin e programit dhe them komentin në program për llogaritjen. Program për llogaritjen e sipërfaqes dhe perimetrit të drejtkëndshit me bring A dhe B që i fusim katasia. Me bring A dhe B që i fusim katasia. Besoj se jam i qartë për kërkesën. Në InMain, unë zhvilloj pikërisht programin ton kryesor, të po bëj një komend në një resht, programi ynë kryesor, se funksioni ynë kryesor, programi ynë kryesor. Pas i kam bërë këtë gjë, zhvilloj pikërisht të program. Atë e gjë e parë në një gjë programimi do deklaron dhe që quen container të dhënave, ose mbajtës të këtyre të dhënave, magazinus të dhënave, që njën me termin variabla, ose ndryshore, unë do deklaroj dy variabla, të tipit numra real, me qenë se kemi bërë me dy numra çfarë do që fusim katasiera. Atëherë do them double a presje b. Deklaroj dy variabla në një rreshtë vetëm. Pik presje. Gjithashtu do bëj një njoftim kut. Fusni brinjët A dhe B nga tastiera. Nga tastiera end line kaloj dy rresha më poshtë, end line, kjo për output më të mirë. Atëherë kut përdor operatorin afishimit, këtu operatorin afishimit, operatorin e ndjerjes së dhënave, do thosha që brinja A baras lër një hapsirë midis thonjzave çift pik presje dhe përdor operatorin sin për futjen e dhënave nga tastiera. Ky operator sin A. Pasi kam bërë të gjë që mos hako dhe mos lodhe, kopjoj pikërisht të pjesë e bashkangjis me CTRL-V, pra CTRL-C e kopjova CTRL-V e bashkangjita. Tu do kemi brinja B barazi sin B. Pra output më të mirë kaloj 2 në lanje më posh. End line. Tani të deklaroj ato variabla që kanë ato variabla që do llogariten. Pra, ato variabla që kanë bënë me sipërfaqen dhe perimetrin e rrethit. Atëherë, përsëri deklaroj të dy variabla që do jenë numra real, double, do thoshja S, presje, P, si përfaqe dhe perimetër, pik presje. Pas i kam bërë këtë gjë, do krye logaritet, sa do dali si përfaqe S, sa ja vetë, do dali e barabart, si që dim si përfaqe një deskan që është e barabart me shumëzimin e dy brinjve, pra prodhimin e dy brinjve, A her B, A që shumëzon P. Ndërsa, perimetri P, do dali e barabart me dy fishën e shumës të tyre, A plus B, pra do dalë e barabart me 2, që shumëzon A plus B. Pas i kam bërë të gjë, unë them se i kam kryer të logaritje, atëherë afishojmë rezultatet, kut, si përfaqa, së baraz, dhe një hapsirë për output më të mirë, dhe outputi do jetë pikërish se, variabli se, që deve deklaruam, end line. Që mos lodhen për sëri, këtë e kopjoj, CTRL-C, shkoj më posh, CTRL-V, dhe do thosha perimetri P në rasin ton këtu, P,
perimetri P barabart lëm një hapsirë, përsëri output më të mirë shkruajmë tani P endline. Dhe në të rast e themi se e kemi përfunduar programin ton në bazë të algoritmi që na u dha. Pra, ky është algoritmi dhe ky është programi që ne e bëm në bazë algoritmi që na u dha. Ekzekutojmë dhe provojmë nëse është korrekt programi që neve kemi shkruar, që përse kemi bërë në i gabim sintakse. Dhe në qofë se është korrekt, atëherë ne themi që zgjidhja e dhënë nga algoritmi, pra është bërë, zgjidhja e dhënë ka qenë e sakt. Pra kemi pasur një algoritm të sakt. Këtu kemi arruar një operator shumëzim. Pra 2 që shumëzon A plus B. Ja ku e kemi gabimin, ekzekutojmë për sëri. Gabim sintakse shpejtësie, por që programi i gjen me njërto gabime. Po, dhe programi besoj se është funksionon më së miri. Po, fusni brinjët A dhe B nga tastiera. Brinja A, në qofë së më nëmeja 2 brinjë, për shemë 4. Dhe brinja B, 5. Si përfa që do dali 4 e 5, 20. Dhe sa perimetrë do dali 9 her 2, 18. Enter, po, si përfaqja se 20 perimetri për 18. Besoj se është mjaft e qartë ajo që duhet them. Programi funksionon më së miri, algoritmi ka qenë shumë i sakt. Ekzekutojmë dhe njëherë përsëri programin. Atëherë, ja dhe një brinjën apo marrim numër tani real, çfarë do? 12.4, brinja B 24 presje 9. Enter nga tastiera, si përfaqja do dali 308.76, perimetri do dali 64.6. Unë i kam dhënë zgjidhje këtij problemi, kam llogaritur sipërfaqen dhe perimetrin e një drejtkëndshi. Kur janë dy brinjët e tij, kur janë dhënë dy brinjët e tij, ku dy brinjët i marrim dy brinjë çfarëdo që i fusim nga ta stira. Besoj se ushtrimi është mjaft dhe problema dhe programi është mjaft i qartë. Algoritmi ka qenë shumë i sakt. Atëherë shkojmë edhe një herë në prezantimin ton. Në këtë prezantimin ton ne thamë që e programuam, pra ndoqëm dhe hapin e fundit. Pra, dhe pika e fundit e këti kurs e shpikërish veprimtaria. Analizo hapat që ndiqen për hartimin dhe shkrymin në një algoritmi. Ndalu në rëndzinës e cilit për e tyre. Merë një shemë nga lënda e matematikës dhe shkrua një algoritm të thjesht. Të dy pika do shifën të veprimtarit, ne gjithon dhe në thunë marë një shemë nga matematika, nga lënda e matematikës, në rrasën tonë në mora shembulin për logaritjen e si përfaqës dhe perimetjet e drejtkëndshit, por ju më nëmeni një problem tjetër. Gjithashtu, rekomandohet që në fletoren e punës, të model fletë e punë 4-3, ju keni gjithashtu dy ushtrime të cilat janë të zgjidhura, pra, shkrua një algoritm që përcakton vlerësimin përfundimtar të kalimit, duke pasur opsionet kalo dhe ngel, vlerësimin përfundimtar dhe nga mesatarja tre vlerësimeve, NVV, NVT dhe NVP. Janë dhënë dy raste, një është shkruetur një pseudokod, në mënyrë më të shkurtuar, dhe një algoritm i detajuar. Dhe algoritmi 2 shkrua një algoritm ku të konvertosh gjatësin në nga FT, fit, pra, në centimetr. Është dhe në pseudokodi, pra, është dhe algoritmi. Pra, në rasën tonë, besoj se është e qartë, e gjithë tema është e trajtuar me imtësi, dhe nuk besoj se ka ngelur ndonjë gjë pa u thënë përsa i përketë pikërisht kësaj teme që kishte bënë me shkrimin e algoritmeve. Kuptohet që gjithçka bëhet më e qartë duke u ushtruar, pra sa më shumë të ushtrohesh me
zhvillim algoritmesh për për problema të ndryshme, për përzgjedhjen e problemeve të ndryshme, aq më mirë dhe aq më i zhdervjellët bëhesh në shkrimin e tyre. Ndërsa të dashur, ky është edhe mësimi 4-3, që ka të bëjë me kapitullin algoritmik dhe programim. Mirupafshim, mirutakofshim në mësimet e tjera.